Edhe Shqipria feston për Kosovën. U thejësit politikë dërguan mesajë urimi për 16 vjetorin e pavarësisë o Kosovës, duke të reguar mbështetjen e pa të vendit amë dhe të gjithë në një linjë, theksojnë se sfidat e reja ka përcen me sukses vetëm e mbështetjen e partnerve strategjik. Kriministri Edi Rama ndau një mesajë të shkurëtër në rjetet sociale, shëqyruar me një foto nga ceremonia e festimeve, gëzuar pavarësin Kosovë, shkruan kreu i qeverisë Urimet që në orët e para të mgjesit i përcoli edhe prezidenti vendit Bajram Begaj në ditën që si pas ti shënon kurorzimi në ëndrave të popullit shqiptar dhe të Kosovës për liri dhe pavarësi. A i thekson bështetje në pak ushtëzuar që Shqipria do të vazhdoj të japë ndaj Kosovës duke përthirje për bashkëpunim dhe koordinim më të ngusht me aleatat strategjik. Sulmi terrorist kundër policisë të Kosovës në Bajnsk tregon se sa e brishtë të shësiguria në rajon. Indërmjetësuar nga bëhe dhe imbështetur fuqishëm nga shtetet e bashkuarat Amerikës, Dimi dialogut është rruga e vetë me drejt paches, shkruan Begaj. Kure parlamentarja Lindita Nikola thekson se Kosova është prioritet komtar i Shqipriz dhe se dialogu mes Kosovës dhe Serbis është rruga e vetë me drejt paches. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në urimin e tish prej krenar për zhvillimin dhe progresin që Kosova ka rritur në këto 16 vite. Ajo sot ka ende sfida për para, por jam i bindur se me vendosëmërin dhe pjekurin e leadershipit politik të Kosovës në bashkëpunim dhe me mbështetje në partnerve strategjik, Shëba bë e Britanisë madhe do t'ja dalë me sukses për të ndërtuar një shtetë të fort, thekson Basha. Edhe gazmen bardhi nga kampi tjetër i pëdës, thotë se rukëtimi i Kosovës, ngritur nbi sakrifica nuk do të ndalet edhe për balë sfidave që e presin, pasi kam bështetjen e partnerve strategjik. Ishë prezidenti Ilir Meta e shenj një ditë shumë të rëndësishme, jo vetëm për Shqiptarët, por edhe për rajonin, i cili me pavarësin e Kosovës si pas ti ka përfituar më shumë siguri. Ndërsa Ministri Punve të Jashtë me Igliasani shkruan se Shqipria ka qënë është dhe do tjetë gjithmonë për kra Kosovës dhe mbështet se promovuese e vendit që asaj takon në strukturat europiane, euroatlantike dhe ndërkomtare. Në përmjet kësoj deklarate...